në radio. Gjithmonë një ide e mirë. Vijojmë që t'jemi në transmetimin e drejt për drejt mish programit në radio, ndërsa është momenti t'ju prezantoj me tëftuarën që ka zënë në studio dhe që pak më herët po ju thoja për atë çështjen e diellit edhe për çështjen e energjisë pozitive. Ka ajo është e veçantë tëftuara për arsye se vërtet mban mbi supin një përgjegjësi shumë të madhe si drejtore e turizmit në Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit. Por sot do të flasim jo vetëm për këtë angazhim, por do të flasim për karrierën e saj që ka një trajektore shumë të veçantë, sepse ka nisur me muzikën, duke qenë një muzikante me shumë talent, por ka kaluar pastaj në kulturë, në turizëm, në drejtësi, po ka detaje shumë interesante me të cilat do t'i zbulojmë gjatë bisedës me zonjën Erida Duro. Përshëndetje, mirë se erdhët. Andri, faleminderit. Edhe në fakt duhet ta bëj dhe unë një hyrje. Kam luar ditët për të ardhur këtu. Faleminderit, vlerësoj shumë. Faleminderit për ftesën dhe për vëmendjen e treguar ndaj profilit tim. Rrugtimi tim, por edhe si koleg, sepse unë në fakt e kam shkelur gjitha korridoret e RTS-s vite më parë kur isha një fëmijë me violinë dor. Fantastike dhe do të flasim për gjitha këto detaje, megjithatë do doja ta nisja nga zëri. Ke një zër shumë bukur dhe shumë radiofonik. Më në fund. sepse kjo, është ky kurioziteti. Kjo ishte sfida e sot më e parë që e kalova me sukses. Faleminderit. Po ndërkohë më tregojnë çik për këto emocionet e korridoreve, çfarë të rizgjuan, meqense këtë detaj nuk e dija dhe ja e zbulova tani. Është gjithmonë një emocion i veçantë. Unë vi nga një familje artistësh, babai jam filja d'arte, siç e thon në Itali. Babai im është artist dhe kam ndjekur gjithmonë në të gjitha korridoret dhe në të gjitha auditoriet babain tim që e vogël. Kur thoni artist, babai çfarë? Babai është bariton në profesion, ka qenë këngëtar lirik në teatrin e operas për shumë vite, solisti grupit na bashkën kënga popullore, një nga grupet më me emër para shumë vitesh, atëherë kur Beatlesat kishin rrugtimin e tyre anë mban botës dhe ne ishim shumë të mbyllur. Ky grup në një farë mënyrë plotsoi nevojën e gjithë shqiptarëve në atë kohë dhe ishin vërtet shumë inovativ dhe shumë modern për kohën. Kështu që edhe në aspektin e muzikës e ke trashëguar po themi nga babai, por nga ana tjetër edhe në këto ambiente në radio televizionin shqiptar nga babai. Nga babai dhe kur isha vetëm 19-20 vjeç kam fituar një prej audicioneve më të rëndësishme të jetës time për të bërë pjesë orkestrës së radio televizionit. Duke qenë se unë ndiqja ende studimet e larta në Akademinë e Arteve në atë kohë, ishte pamundur që unë të mund të bllokohesha aq shpejt në një qendrim edhe në një pozicion pune me një kohë zyrtare, ndaj preferova që të largohesha dhe të vetëjoja rrugtimin tim jashtë me eksperienca të tjera shumë të mira, me shkollim tjetër. Pra nëse nuk do të ishit larguar jashtë vendit, do të kishin pjesë të orkestrës simfonike të radio televizionit shqiptar. Po, do të kisha zënë atë karige që nuk lëshohet për shumë vite. Po, është e bukur, gjithsesi, të ishit pjesë e orkestrës, bësh pjesë një historie. Më duhet ta pranoj që shumë e vogël unë kartolinën e jetës sime e kisha të qartë, duhet isha në një nga kariget e dy orkestrave qendrore, o atë të teatrit, o operas, atje ku i mat këndonte dhe kryente aktivitetin e tij artistik, ose orkestrën e radio televizionit. Isha në fakt në më dyshje këtë do të zgjidhja, sepse të dyja kanë dy profile shumë të ndryshme muzikore, por janë dy orkestra të cilat meritojnë një respekt të veçantë dhe jam vjen mirë që e dëgjoj. Jam shumë krenare që e para i mat më dha këtë profesion të parë, që më dha mundësinë që të çetisja, të prekja audienca, takoja njerëz të veçantë, ju janë mjedise shumë tralla që jo gjithkusht do të mundet të hynte pa një profesion të tillë, por edhe kisha miq, mikesha, profesorë të mi të cilët sot janë kolegët e mi, të cilët i kam pasur gjithë jetën time dhe ky është një fat, nuk janë njerëz rastësishëm që i takon në një moment i jetës apo në një moment të një etape pune. Janë njerëz me të cilët i rritesh edhe sot gëzojmë respekt për njëri tjetrin në mënyrë shumë veçantë. Bukur. Ndërkohë do ma pranosh Erida që të drejtojmë Erida për të ngushtuar çdo lloj distance edhe ta bëjmë bisedën më miqësore në këtë paradite. Kur nis me të mësosh për një instrument, jo gjithmonë je koshient ose më saktë asnjëherë nuk je koshient, se je shumë i vogël kur nis me një instrument. Edhe je penduar që zgjodhe këtë instrument, violinën pra, për të studiuar, por unë do kishë dashur një instrument tjetër. Atëherë, unë në fakt e bëra një lëvizje shumë të vogël taktike, për arsye të brumit tim në duar apo të formatit tim trupor, unë zgjodha të kisha violën në liceun artistik. Violën, okay. Edhe prej sepse gjithmonë miqtë e babait tim, profesori i nderuar Arben Lozi insistonte që unë të kaloja
në instrumentin e violës për të patur një të ardhme më të veçantë dhe më kualitative. Ka shumë arsye pse zgjodha violën dhe në fakt që nga momenti kur kam zgjedhur violën, më duket sikur rrugët e jetës edhe fati ka qenë me mua sepse më është dhënë mundësia, vetëm kisha një profesor të veçantë i cili më dha një profesion dhe më hapi në një farë mënyrë mendjen për të mos qenë vetëm një instrumentiste apo vetëm një artiste dhe të mos bëja dot llogaritë e jetës, ato matematikore, ato kimike apo dhe ato diplomatike. Sot jeta kërkon që ti jesh shumë më tepër se sa thjesht një instrumentiste dhe në fakt sikurse i matma kishte ngjizur që në fëmijëri, po edhe profesori im Zoti Lozi, siç e thash, kanë ndikuar shumë tek unë për të qenë jo vetëm një violiste e mirë apo të isha një nxënës e dalluar në shkollë, qoftë në Akademi të Arteve sepse mbarova me gjitha notat edhe kualifikimet më të larta, por që mund të vazhdoja të merr edukime të tjera, të krijoja eksperiencat e mia jashtë, pa patur nevojën e mbulimit apo të mbështetjes që kisha pasur gjithmonë nga familja ime apo nga profesorët e mi. Është interesant se çfarë rrugtimi merr jeta e gjithsecilit nga zgjedhjet që bën dhe më duk shumë e veçantë kur mësova për shembull që keni studiuar pra për violin, i diplomuar dhe vazhduat pastaj studimet master për drejtësi. Për drejtësi, vërtet. Po ky kalimi si erdhi? Ja, ashtu si që ndodhë, në çdo moment të jetës ka një moment u dhe të kryqesh. Po. Kalon 8-vjeçaria, shumë e bukur, shumë e këndshme, një violiniste, një fëmijë vogël me një violinë në dorë, pasaj kalon në liceu artistik më dha mundësinë që në vit 4 të unë të bëja një vit shkollë në Francë, dhe aty mësova që shumë nga profesionistët e tjerë me cilët unë ndaja salat dhe koncertet, nuk kishin vetëm instrumentin e tyre, të cilin në një mënyrë fantastike e përvetësonin, por ishin dhe me profesione të tjera, dikush ishte mjek, dikush farmacist, qoheshin që në pesë mëngjesit me një entuziazëm të jashtëzakonshëm, e kishin në një farë mënyrë si rigjenerimin edhe momentin më të bukur të ditës tyre. Dhe aty mësova që pse duhet të jem edhe unë vetëm e varur nga viola apo nga instrumenti im. Dhe në fakt kisha filluar të kisha edhe pasiguri, do të mund vrisja dorën, mund të psoja një aksident të vogël, sepse ti je lidhur aq shpirtërisht me instrumentin tënd, sa edhe smur një ndikim shumë i vogël, jo i mirë i dorës, si muskujve, një diçka e vogël që mund të ndodhë, tu të bën të pa aftë. Po, do ta prishte të gjitha atë. Por të mbijetuar në një farë mënyrë. Dhe ai vit më shërbeu në fakt shumë. Kuptova që mund të bëja edhe gjëra të tjera pa e lënë asnjëherë instrumentin dhe në fakt këtu kam qenë shumë besnike sot e kësaj dite. Pavarësisht se arrita të bëja një shkollë tjetër në juridik, Akademinë e Lartave natyrisht që e mbarova me kënaqësi më të madhe, por kur bëra juridikun kuptova që mund të kisha bërë dhe 2 dhe 3 dhe 4 shkolla të tjera. Dhe i bëre. Bëra një, bëra dhe doktoraturën më pas, sepse ishte e nevojshme për mua për të bërë një përmbyllje dhe inkurorzim të gjitha dijeve që kisha marrë nga dy fakultetet, por edhe nga masteri, po edhe nga profesioni që kisha përftuar. Po. Kisha vite që isha atashuar Ministrisë Kulturës prej 2006-ës, dhe gjithë këto vite, gjithë kjo akumulim materialesh, eksperienca që unë kisha dhe kontribute që kisha dhënë në disa grupe pune, në disa strategji dhe në disa marrëdhënie të tjera, praktika shumë të rëndësishme, e kisha të nevojshme që ta shpreja këtë një farë mënyre në dokumenta. Dhe pa dashur, sot e administroj shumë mirë edhe pjesën e dokumentave, jam vërtet një nëmpunse e dalluar për këtë pjesë, sepse krahas violinën të cilën e aplikoj dhe e vazhdoj me entuziasmin më të madh, dedikimi më përditshëm është zyra, është pasionistë. Që nuk mbetet shumë kohë kam përshtypjen për instrumentin, por është aty gjithsesi. Pak më pak, por përpiqem ta kem gjithmonë në dorë, të marr pjesë në të gjitha orkestrat më të mundshme që mund të kem, kam një kuartet shumë të mirë me elementët më të mirë të mundshëm të orkestrave kombëtare këtu, kështu që jam pjesë e formacioneve shumë të mira dhe vazhdoj edhe që të bëj disa aktivitete jashtë vendit, më të afërtat ose më të largtat. U bë disa muaj që kam qenë në Arabin Saudite dhe kam qenë pjesë orkestrës Andrea Bocellit. Me të kam kryer edhe në Monte Carlo para një vite gjysmë, dy vjetësh, një koncert tjetër, shumë ekskluziv dhe më i rezervuar. Koncertet të tjera pastaj në Itali, të cilat vijojnë të jenë si pasojë kontakteve të mia dhe zhvillimit të karrierës aty për vite me radhë para vitit 2010. Fantastike, dhe më vjen mirë që për pos punës së zyrës gjen kohë dhe për instrumentin, për aktivitete, për koncerte dhe kjo është për të përgëzuar dhe për të ma kanë lejuar dhe në një farë mënyrë më kanë dhënë një mbështetje të jashtëzakonshme edhe prorët e mi, titullarët e institucioneve, sepse hapësirat janë shumë herë më të vogla se sa do të mundja unë dhe do të doja që të ndiqja dhe jetën artistike, por
kam toleranca të mira dhe të mirëkuptueshme. Mbetemi pak këtu tek eprorët, sepse po shihja në për portale në media urimin që ju ka bër zonja Kumbaro, Mirela Kumbaro për ditëlindjen, sepse ju keni punuar bashkë në Ministrinë e Kulturës dhe tani jeni bashkë në Ministrinë e Turizmit. Më trego pak si është marrëdhënia me zonjën Kumbaro për atë çka ju profeson, por dhe si është kjo marrëdhënia mes eprorit që ju e përmendët pak më herët edhe ju. Andri, në fakt unë sa herë flas për profesor, për mentor jetë, për njerëz janë mbi mua, flas me shumë respekt dhe me shumë rezerva. Dhe një ndër to është edhe zonja e nderuar ministra e turizmit tani dhe mjedisit. Është një respekt reciprok, do të thoja, por kjo nuk është e fituar apo e dhuruar lehtësisht. Më gjeti në Ministrinë e Kulturës, atëherë kur unë isha shumë herë më e vogël, flas për 10 vite, 15 vite përpara. Dhe kur unë ashtu sikurse kam bërë në një farë mënyrë gaveton artistike, kam bërë gaveton e administratës publike. Prej 2006-s kam mundur që të ngrej shkallët shumë gradualisht, pa pasur asnjëherë nevojën dhe ekzigjencën për të arritur gjërat shpejt, edhe për t'i lëshuar pasaj në një farë mënyrë. Kam dashur që çdo gjë unë ta kem të fituar, të përvetësuar shumë mirë, me shumë mundë dhe me shumë sakrifica në fakt. Mund të them që deri në, po themi, në 20 vite gati eksperiencë administrative, i kam dedikuar pothuajse 12 orë apo 10 orë të ditës zyrës. Po. Duke lënë më njanë, pavarësisht çfarë del sot në Facebook, Instagram, ato janë momente shumë veçanta të cilat në një farë mënyrë tregojnë dhe jetën edhe atë artistikën dhe atë argëtuese që ne mund të kemi si gjithë rinjtë e tjerë, por në fakt jam dedikuar shumë zyrës edhe për orë të tëra kam dhënë shumë mund. Dhe që ju gjeti aty në Ministrinë e Kulturës. Është një ndjesi sot shumë e kujdesshme, është një mentore jete. Është fat në fakt që nuk është rastësi sot që në një farë mënyrë më kërkoj dhe jam sot pjesë prapë e stafit të saj më të ngushtë, për vetëm në arsye që ka parë dhe besoi ka vlerësuar tek unë qëndrueshmërinë time, punën time dhe mbi të gjitha kokën e ulur, sepse vazhdoj të jem një vajzë që e mbaj kokën shumë ulur, asnjëherë nuk fluturoj, pozicioni është vërtet me shumë përgjegjësi. Me shumë këmbë në tokë, më takon të kem të punoj shumë më tepër në Ministrinë e Turizmit sesa në Ministrinë e Kulturës, sepse atje kisha mjedisin tim dhe isha arritur bashkë me punën dhe unë. Po. Këtu është një mjedis më sfidues, për vetë faktin që dhe sot turizmi në vetvete është ka një ekzigjencë evolutive të jashtëzakonshme. Domethënë është duke u zhvilluar dhe askush nuk po parashikon dot se kur cila do të jetë fokusi dhe strategjia për pak vite apo për vite më të gjata. Po ndërkohë marrëdhënia është e mirë, po më thoni, un kam patur mundësi të komunikoj me zonjën Kumbaro vetëm si përkthyese, teksa kemi biseduar për një nga përkthimet e librit Kunderës, kam përshtypjen ka qenë Gadelsia, por gjithsesi në publik të jep përshtypjen një zonje pak të ftohtë dhe nuk e dia se si është në marrëdhënia me ju. Është njëri veçantë, jo vetëm me mua. Un jam gjithmonë shumë rezervuar, nuk mund të bëj komplimente. Është ministër në detyrë, po është njëri veçantë, kam një stimul veçantë edhe hyn tek njerëzit e familjes dhe zemrës time, sepse e tillë ka qenë marrëdhënia, siç ja u tregova, jam shumë e rezervuar sepse vetëm me punë mund t'ja tregoj respektin edhe përgjegjësinë time ndaj figurës së saj, por edhe ndaj arritjeve që ajo në një farë mënyrë ajo sfidon veten. Po. Është një njeri punëtor edhe një njeri që nuk ndalet. Kështu që në një farë mënyrë ne jemi ajo është lokomotiva dhe ne jemi. Po, që ne jemi vagonët që ndjekim nga pas, por është një njeri jashtëzakonshëm për cilin ruaj një respekt dhe një vlerësim, jo vetëm sot që jemi ende në marrëdhënie e prori dhe varci, por besoj se kjo do të jetë një misi dhe një vlerësim që do të vazhdojë në kohë. Bukur. Ndërkohë, Herida, do doja që të flasim pak edhe sepse na doli kjo një klap, nuk e kisha, të jemi sinqert, pjesë të pyetjeve, por meqense e përmendët pak më herë në lidhje me raportin dhe ndihmën teksa mes punës së zyrës gjeni kohë pak edhe për aktivitetet. Studime doktorale për trashëgimi kulturore. Edhe filozofi? Është fakulteti në fakt i gjuhëve tuaja ose i shkencave të trashëgimisë kulturore. Okay. Edhe filozofisë në departamentin e trashëgimisë kulturore. Bukur. Tema ime në fakt ishte veçantë sfiduese pak për atë departament. Prapë një tjetër sfidë sepse si rallë herë njerëz që kanë mbaruar akademinë ose ish student akademisë së arteve të mund të merrin një kuotë për të mundësuar atje studime më të thelluara doktorale. Dhe unë në fakt temën time e zgjodha
turizmi kulturor në funksion të institucionet kulturore në funksion të turizmit kulturor. Bukur. Dhe ka një arsye, dhe kjo ka qenë lidhja, jo rastësisht jeta ime ka po, më ka hedhur deg, nuk më ka hedhur deg në deg, kanë qenë degët që un kam dashur të zgjedh po, për plotësuar gjithmonë panoramën time. Duke në ato lidhje dhe plotësoj ai puzzle-in. Prekos kur un kisha aplikuar rreth 2012-s, në kohën kur konkurova për të përfituar këtë kuot në për studime doktorale. Atëre filloi të flitej. Ishte koha kur unë kisha ardhur nga eksperjenca e Italisë, gjatë gjithë verës unë kryeja aktivitete pothuajse në zona të trashëgimive kulturore, të trashëgimisë kulturore në sajtet të UNESCO-s në Itali, në Francë apo në vende tjera të Europës dhe vija re që gjithmonë ato ishin në fakt teatro të hapur të sezoneve verore. Dhe kisha filluar që në atë kohë edhe prej punës Ministrit Kulturës ku ne punonim për strategjin e turizmit kulturor, ishte një mini strategji e vogël, pjesë e ministrisë madhe në atë kohë më të KRS-së, siç e quani Ministria e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve. Edhe kjo ka qenë një mini strategji e cila nuk doli në fakt kur në dritë, dhe mua për këtë më ka ardhur keq, po ajo ishte një punë e cila në një farë mënyrë e kishte vendosur një taban të mirë. Edhe duke marrë shkas nga ajo punë e bërë në atë kohë, studimet e mia i thellova dhe më vjen mirë në fakt që ndodhi kështu tani kjo rastësi që unë vjet bëra spostimin shumë të mundimshëm dhe shumë të vështirë në fakt për ta e pata shumë të vështirë që të merja një vendim brenda vetes për të lënë Ministrinë e Kulturës pas kaq vitesh dhe për të kaluar te Ministria e Turizmit. Ende sot i shoh dhe i përjetoj si të dyja bashkë. Si të dyja bashkë edhe kanë goxha lidhje, duhet. Kanë shumë lidhje dhe departamenti që sot ushtroi detyrën është zhvillimi programeve dhe pikërisht to janë programet. Kultura është programe vete, turizmi programe vete, trashëgimia kulturore programe vete, çdo traditë, çdo produkt edhe çdo aktivitet që ndodh, si në agroturizëm, si në turizmin sportiv, si në turizmin kulturor, të gjitha këto janë përbërës të një turizmi sot aktiv dhe jo më vetëm pasiv për të ndenjtur dhe për të shijuar vetëm detin apo sezonin. Sigurisht. Ndërkohë pedagoge në Universitetin e Ardhë. Po, për vite me radhë në fakt. Për vite me radhë më duket interesante sepse përgjithsisht për të pyetur se si është një pedagog duhet pyet studentët. Po studentët mund të jenë çik subjektiv sepse varet se si keni qenë me notën, sa e lëshuar, sa tolerante, po mund të na thoni ju si ka qenë kjo përvojë në pedagogji? Një përvojë unike në fakt. Un kam dhënë gjithmonë lëndën cilën kam dashur më shumë, formacionin e muzikës dhomës. Kam punuar kryesisht me kuartete, atje ku unë kam edhe pikën time më të fortë. Ka student si çdo vit dhe çdo brez ka student të admirushëm, të cilët sot janë pjesë prapë të orkestrave, unë me ta konsultohem dhe ju çoj gjithmonë në linqe apo konkurse publike sa herë që të mundem për t'i bërë ata që të mos rrinë pasiv, të mos dekurajohen, sepse një pjesë e mirë e studentëve e ndjej që janë dekurajuar. Po kjo ka qenë edhe në brezat tan, do të jetë për vite me radhë. Janë periudha, mendoj unë, të periudhës së rinisë në cilën ti nuk e kupton ku do të shkosh, çfarë do të bësh, por kam përshtypjen se do ta rimarrin veten edhe mundësitë janë sot shumë të mira. Ka qenë një përvojë e jashtëzakonshme, nuk e mund ta zhvilloja dot për shumë vite, duke qenë se jam në një ngarkesë pune të tillë, por një përvojë e jashtëzakonshme për mendimin tim, edhe unë gjithmonë kam qenë dhe pjesë e formacioneve, do të them luaja edhe me ta. Edhe një pjesë e mirë në fakt besoj se nuk e vlerësonin si duhej. E shohin gjithmonë thjesht orkestrën ose mësimdhënien si dy etapa shumë të ndara, po në fakt për mendimin tim muzika e dhomës është ajo që i përmbledh të gjitha, të qenit orkestrant, të qenit solist, të qenit edhe në informacion ku të gjithë bashkë në një farë mënyrë pa nevojën e dirigjenti apo një udhëhesi, dëgjojmë dhe manovrojmë edhe i bijem ekzekutim të gjithë bashkë me një frym në një farë mënyrë. Dhe kuarteti për mua është ndjesia më e bukur. Fantastike. Ndaj edhe je fokusuar këtu apo jo tek kuarteti që ke më së shumti. Ndërkohë për të vjuar me turizmin, sepse pak më herët më bëri përshtypje që më the se po zhvillohet kaq shumë dhe ka një dinamik të jashtëzakonshëm turizmi në vendin tonë, saqë nuk dihet se çfarë do të sjellë nesër, janë kuptimin që ritmi është të jashtëzakonshëm, është folur shumë edhe për një fluks turistësh këtë vit më shumë se çdo herë tjetër, meqense jemi në sezonin e verës. Si rezultoi kjo verë, meqense jemi thuajse në fund, pavarësisht se nuk ka mbaruar ende, ne për fat kemi edhe një shtator të nxehtë, kështu që pritet akoma më shumë, po si ka rezultuar deri më tash? Andri, për fat mirë, ka qenë një sezon i suksesshëm, mund të themi, pavarësisht problematikave të vogla, të cilat ne të gjitha këto do t'i vlerësojmë në një moment sapo të ketë përfunduar edhe muaji gusht, ku është dhe fluksi më intensiv i turistëve, dhe do të reflektojmë për të bërë më të mirën edhe për vitin e ardhshëm. Në fakt, e gjithë kjo amulli apo ky zhvillim që po ndodh sot post-Covid sidomos, nuk ndodh vetëm për Shqipërinë, po ndodh për të gjitha shtetet dhe ato që kanë pasur turizmin traditën e tyre, që kanë jetuar për vite dhe shekuj me radhë
me turizmin dhe ardhur ekonomike për ta ka qenë motori kryesor i ekonomisë në vend. Më në fund, sot të gjitha qytetet, sado të vogla dhe komunitetet, por dhe qyteza edhe periferike, do të thoja, apo shumë tepër në brëndësi të territorit, sot flasim për një qytez turizmi, për një zonë turistike, për një produkt turistik. Dhe të gjithë tani kanë menduar dhe kanë filluar që të punojnë me këtë logjik. Kuptohet që do të kemi mësuar nga çfarë u ka ndodhur shindve. Jemi përpjekur që të mos shkojmë në rrugën e gabuar të atyre problematikave të cilat ata sot po i hasin dhe po e vuajnë në një farë mënyrë në kusur të vetes tyre. Dhe ky është turizmi deri diku ai masivi. Po. Por ne në asnjë mënyrë nuk mundet që të themi njerëzve dhe atyre që janë sot me backpack dhe atyre që frekuentojnë më shumë sportin turistik, nuk kërkojnë malin, duan të bëjnë hiking, duan të kenë edhe liçenin, po duan të kenë një turizëm kaq klasik sa kemi mësuar ne të flitet gjithmonë. Kështu që duhet të ketë turizëm për gjithë në gjykimin tim edhe në politikën tonë. Ajo që duhet që ne të mendojmë është që ne duhet të krijojmë mundësi njerëzve atë që se kemi patur traditë deri më sot, që ne të kemi zona ku turistit mund të qëndrojë, të ketë ne qëndrime më të gjata, ku të mundet të plotësoj nevojat e tij brenda një territori të caktuar dhe prandaj sot zona të caktuara siç mund të janë qytezat turistike, palasa, Ksamili, ofrojnë për turistët një mori aktivitetesh, po dhe shërbimesh brenda një resorti të caktuar. Këto do të bëjnë që një turist i cili harxhon më shumë fakt para, do të qëndrojë më gjatë, po edhe do të kënaqet, nuk do të ketë nevojë që të qëndrojë 2 ditë tek ne dhe për të shkuar pasaj në punë të fshinje. Po, siç ka ndodhur më përpara që ishte si vend tranzit. Kaloni vetëm. Dhe kjo është ideja e turizmit elitar, por nuk mund të shkojmë dot vetëm me turizmin elitar. Krahas kësaj strategjie, ne jemi munduar që të krijojmë edhe pole të tjera shumë të rëndësishme. Veriu është bërë një atraksion i jashtëzakonshëm, por kemi shumë ferma agroturizëm që janë të gjitha në zona shumë të thella të Shqipërisë, në zona ende të pazbuluara ndoshta edhe për ne vet. Po. Sot infrastruktura e bën të mundur, ka një investim të jashtëzakonshëm të rrugëve kryesore në akset kryesore, por edhe në rrugët dytësore, kështu që janë hapur në një farë mënyrë territore të reja fal këtyre investimeve. Mendojmë se investimet e tjera të mëdha, siç do të jenë aeroportet e Vlorës apo porti apo marinat e reja, të gjitha këto do sjellin një turizëm shumë herë më fitimprurës apo që do sjellin një ekonomi më të madhe, do të krijojnë një punësim mbi të gjitha për komunitetin dhe shoqërinë tonë. Herida, kam lexuar në rrjetet sociale një argument që e kam vënë re nga shumë persona. Për shembull, shifrat që flitet se ka një turizëm masiv, sidomos gjatë kësaj vere, edhe atyre skeptikëve që thonë për shembull me rastin e ndodhur të italianëve që nuk paguan dhe u larguan pa paguar dhe thonë që ky është risku i turizmit masiv, duhet të synojmë një turizëm elitar. Dhe ju e përmendët pak më herët. A keni një koment për këtë? E kam një koment në fakt dhe nis nga vetja, e nis nga gjithë ne të parët, që do të thotë nëse ne japim një shembull, ne vetë nuk e duam vendin tonë, ne vetë vjellim në një farë mënyrë gjithë të këqijat apo nuk jemi të kujdesshëm në çdo vend apo në çdo qoshe, ne vetë jemi ata që hedhim plera, lëmi mjedisë të shumtuar. Por në fakt nuk na vjen mirë kur tjerët e bëjnë në vendin tonë. Po kjo është modeli që ne ju ofrojmë, ne themi bëni këtë sepse ne e bëjmë vetë për vendin tonë. Dhe në një farë mënyrë jemi pasqyra asaj që do të tërheqim. Kështu që duhet ta nisim nga vetja. Absolutisht të gjithë ne sot e kemi mundësinë që të çetisim jashtë dhe të shohim që nuk është gjë perfekte, por më tepër nëse do të jetonim në ato vende. Të jetuarit gjatë në një vend të jep mundësinë që të shohësh ndoshta një politikë që nuk i përshtatet të gjithëve në një vend caktuar. Ka njerëz se cilët abuzojnë me taksat, abuzojnë me hedhjen e mbeturinave, abuzojnë me çënurit jo të sjellshëm, janë të pashkolluar mjaftueshëm, por ndoshta niveli i tyre i shoqërisë i ka kufizuar edhe për shumë arsye tjera. Çdo vend ka kompleksitetet edhe negativitetet e veta. Nuk është ajo që ne shohim vetëm kur shkojmë si turist. Po. Të jemi realist. Shqipëria në të kundërt, në fakt, ne kemi vende të pastra, ne kemi vende të bukura, kemi natyrë që në një farë mënyrë Zoti na e ka dhuruar, kemi detin, kemi malin, kemi një ekosistem të jashtëzakonshëm. Kështu që mendoj se pasqyra më mirë jemi ne. Do ta nisim nga vetja. Doja në fakt të shtoja për pyetjen e kaluar që nëse ne do të jemi në rrugën e durr apo jo, siç e dini, Shqipëria është pjesë e organizatës më të rëndësishme të turizmit botëror. WUNTO-ja është organizata e UN-it e turizmit botëror, neve para pak muajsh bëm një aktivitet që u vlerësua nga të gjithë
elementët edhe njerëzit e politikës edhe të operatorëve të turizmit, që u quajt Festa. Okay. Dhe Festa në fakt ishte akronimi i fjalëve më të përdorura sot që kanë të bëjnë me turizmin e qëndrueshëm, dhe është Forum of turizmi i qëndrueshëm edhe i dashur dhe mjedisor në një farë mënyrë, dhe prandaj është fatë në një farë mënyrë që turizmi dhe mjedisi në strukturat e qeverisës se janë bashkë. Është një fatë që sot shumë ministri të tjera në vendet të tjera të botës nuk e kanë. Dhe mendoj që Shqipëria në fakt ka marrë vlerësime jo vetëm nga sot revista prestigjioze, të cilat në një farë mënyrë po i bëjnë bumin e madh. Po, drejt. Pas një pagesë, pas një lloj detyrimi, janë të gjitha, janë të gjitha artikujt të cilët nuk janë të subvencionuar nga shteti shqiptar, po aq më pak as nga rrethet të tjera, ato janë gazeta të cilat në një farë mënyrë bëjnë vlerësimet e tyre dhe shkruajnë për destinacione të cilat mendohet që janë më suksesshme ose më pak suksesshme. Dhe në këtë Shqipëria në fakt ka pasur një udhtim të mirë, i cili ka dhe rrezikshmërinë e vet, sepse duhet jemi gati që të përgjigjemi kërkesës dhe ofertës. Por që mendoj se ndër vite një pjesë e mirë, kjo është pjesë strategjisë suaj, po, një pjesë e mirë e emrave dhe brendeve të hotelerive janë fakt duke instaluar në Shqipëri, ka interes dhe nga ajo që kemi marrë neve si analizë e parë, është që ata i kanë kuotat e realizuara që në vitin e parë të hapjes tyre në Shqipëri. Okay. Dhe në një farë mënyrë plan biznesi tyre është i realizuar. Deri në tetor ata e përmbushin atë që kishin në një farë mënyrë si pikë synim. Dhe të tjera do të hapen, që do të thotë që do të kemi shumë herë më tepër njësi akomoduese, të mëdha, të mesme, po dhe të vogla, sepse në fund fundit këto të vogla do të jenë ato që do të sigurojnë dhe turizmin gjithvjetor. Turizmin e qëndrueshëm, sepse Shqipëria nuk mund të jetë një destinacion 2 mujor apo 3 mujor apo vetëm sezonal. Është fatë që klima apo i gjithë ky ekosistem malor, liqenor, i jashtëzakonshëm të mund të përdoret në mënyrë të mirë, të vetëdijshme, që t'i qëndroj kohës, por në një farë mënyre t'i qëndroj të ketë dhe ofertë të diversifikuar për çfarë do të ofrohet në ato vende, sepse asnjëra ne nuk do të shkojë të bëj vetëm një fotografi të një pamje të bukur dhe të qëndroj atje për të parë për ditë të tëra vetëm atë pamje. Po, duhet të ketë aktivitete të cilat në një farë mënyre i kthejnë ose i bëjnë të përjetojnë originën e vendit.